Me zemërim dhe sharje e priti para gjykatës së Korçës, të akuzuarit për vrasjen e vllajt të saj, motra Egli Progës, Jonida Proga u dëgjua teksa mes lotësh, u drejtoi revoltuar dhe tronditur drejt të prangosurve, teksa ata hynin në gjykatë shoqëruar nga forcat e policisë. Gjykata e Korçës la në burg 29-vjeçarin Denis Meçej, arrestuar për vrasjen e 42-vjeçarit Proga, por ndryshoi akuzën nga vrasje me dashje në vrasje nga pakujdesia. Për tretë arrestuarit e tjerë, Voltan Shulku, Arjan Manellari dhe Leonive Aguçe, gjykata caktoi masën detyrim paraqitje me akuzën e moskallëzimit të krimit. Padrejtësi në bashkëpunim ka cilësuar motra e 42-vjeçarit Egli Proga vendimin e gjykatës. Sipas saj, vllai mbeti viktimë një vrasjeje në bashkëpunim. Padrejtësi që filloi në policinë e shtetit, padrejtësia, çdo regjistrim që kanë bërë ata, çdo gjë, akt që kanë sjellë ata, ka shoqëruar edhe gjykatën në padrejtësi. Janë lënë të lirë të gjithë vrasësit. Po flasim për një padrejtësi të menjëhershme në kohë së bashku në bashkëpunim. Po flasim për banda të bëra bashk. Kam parë skedën e vdekjes dhe është me shënim nga është vrasje. Ku flasim për vrasje, çfarë janë ato të tjera që lejen në detyrim paraqitje. Po vazhdon të vritet Egli me çdo veprim dhe mos veprim që është duke u kryer. Kjo është vrasje për herë të tretë. Po flasim për një vrasje me dashje në bashkëpunim, në masë, në njeriu të pafajshëm dhe janë lëshuar këtu huliganësh. Gjobvënia nga autori dyshohet të jetë një nga pistat ku prokuroria po heton për ngjarjen e rëndë, akuza që ngreni dhe familjarët e 42 vjeçarit për autorët e krimit. Gjithçka pritet nga këta kriminela në qytetin e Pogradecit, ta njihen shumë mirë për gjobvënje. Nuk jam pa fjalë, nuk di çfarë të them. Dua që drejtësia të vire në vend. Ata janë kriminela të gjithë në bashkëpunim. Fillimisht u dyshua se 42 vjeçari Proga kishte humbur jetën për shkaqe natyrale, pasi u gjeti rrëzuar në mes të rrugës, por më pas rezultoi se vdekja e tij ishte shkaktuar nga dhuna 29 vjeçarit Meçe, nipi i drejtorit të postës shqiptare Walter Gora. 29 vjeçari Denis Meçe njihet si njëri problematik në zonë. Drejtori i përgjithshëm i policisë Muhamet Rumbullaku ka urdhëruar hetim për të verifikuar veprimet e policisë Pogradecit në zbardhjen dhe hetimin e ngjarjes së rëndë.